Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë në rubrikën Opinion, sikur sa anuncova edhe pak më parë, e ftuara e ditës së sotme është zonja Silva Caka nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Mirë se erdhe, kënaqësi të të kemi në studio. Faleminderit, kënaqësia është ime. Fakt do ta nis bisedën me kërkesën që ju keni dorëzuar së bashku me Partinë Republikane dhe Partinë Agrare Ambientaliste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit në zbatim të dekretit të presidentit Meta. Një mbledhje kjo e cila dështoi si u mor ky vendim për të bërë këtë kërkesë. Praktikisht duke refuzuar që për të bërë pjesë e farsës së 30 qershorit e votimeve moniste, do duhej që Lëvizja Socialiste për Integrim të kishte një qëndrim institucional lidhur me një datë tjetër zgjedhjesh që do të ishte pa diskutim e miratuar nga gjitha institucionet e shtetit shqiptar. Dhe ashtu siç edhe ju e thatë, edhe siç e kemi thënë gjatë gjithë kësaj kohe, zbatimi i dekretit të presidentit është një detyrim kushtetues ligjor për të gjitha palët. Dhe për këtë arsye, vendimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim për të marrë pjesë në zgjedhje vendore të cilat janë të ligjshme dhe të dekretuara nga presidenti i Republikës, erdhi në mënyrë të natyrshme për aq kohë sa jemi një forcë politike që sigurisht respektojmë çdo institucion dhe respektojmë edhe veprimtaritë e ligjshme të institucioneve. Për këtë arsye u mor vendimi bashkë me dy parti të tjera të frontit opozitar, të cilat pranuan për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit. Dhe një vendim i cili nuk u mor as me vështirësi, as me lehtësi, por që sigurisht shkon në frymën e zbatimit kushtetutës, në frymën e zbatimit të urdhërimeve të institucioneve, siç është në këtë rast një institucion tepër i lartë në hierarkinë e institucioneve të shtetit shqiptar, që është presidenca. Dhe dekreti i presidentit është një akt i cili absolutisht, një akt normativ i cili absolutisht duhet respektohet jo vetëm nga partitë politike, por duhet jetë një kamban alarmi për gjitha institucionet të cilat do të duhet që të aktivizohen për të realizuar zgjedhje të lira, të ndershme dhe të paanshme në Shqipëri. Erdhi në mënyrë të natyrshme ky vendim me dakordsinë e dy partive, sikurse e thatë, por sa i përket partisë më të madhe opozitare, ku ju jeni aleat Partisë Demokratike, a patët një konsultim përpara me Partinë Demokratike? Sigurisht që ka patur një konsultim me gjitha forcat që sot përbëjnë frontin opozitar dhe pa diskutim çdo forcë politike ka identitetin e vet dhe mbi gjitha ka edhe programin e vet, ka edhe objektivat e veta dhe merr vendimet e saja sa të pavarura aq edhe unanime me pjesën tjetër të frontit opozitar. Në rastin konkret për pjesëmarrjen në zgjedhje, kam përshtypjen që qoftë vendimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim apo forcave të tjera që vendosen të regjistrohen, po ashtu edhe vendimi i Partisë Demokratike apo forcave të tjera të cilat nuk vendosen të regjistrohen janë moralisht të ligjëruara. Ne kemi dëshirë që të marrim pjesë në zgjedhje për aq kohë sa janë të ligjshme dhe të dekretuara nga Presidenti i Republikës, ndërkohë që Partia Demokratike ka bindjen e plotë që duke pasur ende në qeveri, jo se ne nuk e kemi, sigurisht, në këtë jemi të pa lëkundur edhe ne, por ka bindjen e plotë që duke pasur ende një qeveri të drejtuar nga Edi Rama me të gjitha ato eksponentë të cilët janë kapur në përgjime skandaloze me vjedhje votash, me masakrim të fushatave elektorale në tërësi, qoftë vendore, qoftë lokale, qendrore, e kanë gjykuar që ndoshta deri në një moment caktuar është e pa negociueshme. Për ata ndoshta është e pa nuk e diskutojnë futje në procesin zgjedhor. Megjithatë ditë të tjera do të vinë dhe sigurisht do të ketë zhvillime, qoftë nga Partia Demokratike, qoftë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, pra do të ketë zhvillime të tjera, të cilat ndoshta mund të përmbysin gjithçka që po ndodh deri tani. Qartë, është e padiskutueshme për to, në fakt e kanë konfirmuar edhe këtu në studio me mua në bisedat që kanë patur me përfaqësues të Partisë Demokratike, por nga ana tjetër çdo thot për Lëvizjen Socialiste për Integrim, që ju jeni gatshëm të shkoni në zgjedhje edhe me kryeministrin Edi Ramën? Ne kemi pasur një qëndrim shumë qartë lidhur me këtë gjë dhe kjo është një, le të themi, është pjesë e asaj kauze të madhe që na ka bërë pjesë të frontit opozitar. Pra, mosqenia e Edi Ramës në krye të qeverisë, mosqenia e ministrave të tij, qoftë edhe në role
partijake apo edhe në role qeveritare, apo edhe grupit të parlamentar, dhe deri në momentin që ata nuk do të shkojnë të përballen me drejtësinë ashtu siç do të duhej të përballeshin, pa diskutim që edhe në opinionin ton apo edhe në bindjen ton të plot politike, sigurisht që zgjedhjet lira dhe të ndershme në Shqipëri nuk zhvillohen. Por kemi bindjen tjetër që deri në 13 tetor nuk do të jetë më as Edi Rama kryeminist, nuk do të jetë më as Partia Socialiste apo Rilindja, më mirë të them, që do të jetë në krye të qeverisë. Kështu që sigurisht me gjitha hapat që do ndërmerren, me gjitha zhvillimet që do të ndodhin deri në 13 tetor, besoj që do të kemi zgjedhje do të kemi zgjedhje vendore, të cilat nuk do zhvillohen as në drejtimin e Edi Ramës, as në drejtimin e Damian Gjiknurit dhe as kujt tjetër i cili tenton me çdo kusht që të kapi apo edhe qoftë në drejtimin në administrimin, le të themi, të këtij komisioni aktual me këtë përbërje, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Kështu që kemi bindjen e plotë që deri në 13 tetor do të kesh zhvillime të jashtëzakonshme, të cilat do të sjellin ndoshta për herë të parë zgjedhje me standarde shumë më të larta nga ç'kemi pasur deri më sot. Ku bazoheni në këtë bindje që keni? Mund të them zgjedhje të lira të ndershme pa kryeministër Edi Ramën, ku bazoheni? Mund të them që ka shumë fakte apo edhe gjëra që kanë ndodhur deri më tani, të cilat krijojnë bindjen e plotë që do të ketë ndryshime në Shqipëri. Në radh parë, le të themi që dhe votimet moniste të 30 qershorit kanë qenë një spuntë shumë e madhe për të kuptuar pakënaqësinë e jashtëzakonshme të qytetarëve. Është deklaruar një shifër nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili është në një palishmëri totale që nga mënyra se si është konstituuar, se si funksionon aktualisht. E megjithatë është deklaruar një shifër totalisht fiktive dhe është deklaruar pas një kohe shumë gjatë që ndodhen në votimet moniste të 30 qershorit, prej 22 apo 23% të shqiptarëve që gjoja morën pjesë në votimet moniste. E megjithatë ne edhe për shkak të mbikëqyrjes kemi pasur në terren, jemi shumë qartë që nuk ka qenë një mbështetje e tillë, aq më tepër duke llogaritur edhe votat e pavlefshme, të cilat në shumë raste me bindje plot ju them që kanë shkuar në favor të rilindjes. Edhe për shkak të disa vëzhguesve ndërkombëtar, disa vota janë detyruar të nxjerrin të pavlefshme, megjithatë numri ka qenë praktikisht shumë i madh. Pra kjo na çon, për ta thënë me fjalë tjera dhe më shkurt, kjo na çon në një bindje plot që qytetarët shqiptar kanë qenë të parët që e kanë bojkotuar këtë gjë dhe që nuk pranojnë më që të jenë në qeverisjen e Edi Ramës. Skandalet e ndodhura çdo ditë, kapja e çdo sistemi apo e çdo fushe të jetës së shqiptarëve, drejtësia, policia, shëndetësia, koncesionet, përgjimet, gjithçka tjetër që po ndodh janë shenja, apo edhe e medias në shumë raste janë shenja të qarta të një sistemi i cili po tenton të shkojë drejt totalitarizmit. Dhe për këtë arsye jam e bindur që në radh parë do të jenë qytetarë shqiptar që do të reagojnë. Në 30 qershor reaguan duke bojkotuar dhe duke mos shkuar në votime. Në ditën e vijim, me siguri që do të ketë zhvillime edhe nga forcat politike, do të ketë zhvillime edhe nga partnerët ndërkombëtar, do të ketë zhvillime edhe nga qytetarët shqiptar, të cilat na krijojnë bindjen e plotë që në 13 tetor Edi Rama nuk do të jetë më në krye të qeverisë. Në fakt gjitha këto shenja të qarta bën që ju të jeni të bindur, në fakt edhe ne tani që po shohim këtë bindje kaq të madhe nga ju se do të ketë zgjedhje në 13 tetor të lira të ndershme pa kryeministër Edi Ramën, po nga ana tjetër Partia Demokratike nuk shprehet kështu si ju. Nuk e di kujt i referoheni. Ndjes ndoshta. Jo, flas për bindjet që ju keni që do të shkojë gjithçka mirë, pra në 13 tetor do të kemi, por nga ana tjetër Partia Demokratike nuk thot njëjtën gjë si ju. Pse nuk jeni në një linjë? Kam përshtypjen që jemi në një linjë për sa i përket qoftë skandaleve që ndodhin me qeverinë, qoftë kapjes të gjithë shtetit shqiptar dhe edhe qoftë edhe reagimit të qytetarëve shqiptar për sa i përket votimeve moniste të 30 qershorit. Kështu që duke pasur të njëjtën linjë, jemi në të njëjtën gjatësi vale për sa i përket këtyre dhe pastaj mënyra se si dikush e percepton apo se si dikush krijon bindjen e vet lidhur me se çfarë do të vi më pas apo se si do të jetë reagimi më pas, besoj që është tërësisht individuale apo qoftë edhe partijake në rastet konkrete, se nuk mund ta lë individuale për aq kohë sa nuk janë vetëm liderat e partive ata që krijojnë një bindje. Po le të themi që është totalisht politike mënyra se si edhe partijake mënyra se si krijohet një bindje, se si i shërbejmë ne kësaj bindje, pastaj që krijohet, ajo është çfarë na ngjelet ne si forca politike për të bërë dhe mbi gjitha se si lexojmë ne mesazhet që vijnë qoftë nga partnerët ndërkombëtar, se si lexojmë ne mesazhet që vijnë nga qytetarët. Këtu qëndron pastaj zotësia e çdo force politike për t'i dalë në ballë apo për t'i dalë në front të gjithë reagimit që vjen pas kësaj mbështetje politike.
Jo, pak përpara përmendët edhe faktorin ndërkombëtar, i cili për një kohë të gjatë, le të themi, nuk është se ka qenë në favor të opozitës. Thatë që do të ketë reagime edhe nga ndërkombëtarët. Ku bazonin në këtë? Reagimet tashmë kanë filluar. Si janë tani marrëdhëniet e opozitës me faktorin ndërkombëtar? Faktori ndërkombëtar ka patur një kritik të cilën nuk besoj që ka ndonjë shqiptari që ende nuk e di, ka pasur një kritik lidhur me bojkotimin e institucioneve që opozita shqiptare ka bërë që nga shkurti i këtij viti dhe deri më sot. Dhe praktikisht le të themi që për gjithë ata që merren me politikë, po ndoshta edhe ata që nuk merren dhe që kanë një njohuri minimale lidhur me mënyrën se si funksionojnë institucionet në vendet të cilët ky faktor ndërkombëtar përfaqëson në Shqipëri, është e kuptueshme që ne nuk do të kishim as mbështetjen e tyre të plotë dhe mbi të gjitha pa diskutim që do të kishim edhe kundërshti apo edhe kritika lidhur me veprimet që janë ndërmarrë deri më sot. Nuk ka thënë askush deri më sot që kjo rrugë do të ishte e lehtë. Nuk ka thënë asnjëri prej nesh që djegja e mandateve në blok ishte rruga më e mirë për të bërë, dhe sigurisht edhe ndërkombëtarët lidhur me këtë gjë kanë qenë le të themi kundër djegjes së mandateve, sepse e kanë thënë edhe hapur, ashtu siç e kanë thënë edhe në takime të cilat mund të kenë qenë të mbyllura mes forcave politike dhe përfaqësuesve diplomatik të vendeve të Bashkimit Evropian apo të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ne i kemi mirë kuptuar për faktin që ata nuk e mirë kuptojnë dot këtë veprim, por jemi përpjekur maksimalisht që t'u tregojmë që ky është një veprim i cili është i nxitur nga faktor jo normal, sepse kjo nuk është një gjë që ndodh në një shtet normal. Kjo është një gjë që ndodh në një shtet anormal dhe Shqipëria aktualisht është në një anormalitet politik, ekonomik, social dhe institucional të jashtëzakonshëm. Kështu që le të themi që kjo ka qenë e vetmja pikë kritike lidhur në marrëdhëniet tona me ndërkombëtarët, pra bojkotimi i parlamentit, le të themi, apo djegja e mandateve në blok. Pastaj për sa i përket gjithë gjërave të tjera, ju besoj që keni qenë edhe në ndjekje të gjitha deklaratave, edhe në ndjekje të gjitha reagimeve që ka pasur komuniteti ndërkombëtar që operon në Shqipëri, të cilët kanë qenë shumë qartë, qoftë lidhur me votimet e 30 qershorit, qoftë edhe lidhur me mënyrën se si janë zhvilluar që nga palishmëritë e jashtëzakonshme që janë kryer përpara, gjatë ditës së 30 qershorit apo edhe pas, qoftë edhe lidhur me mënyrën se si qytetarët shqiptar nuk janë përfaqësuar, denjësisht sepse nuk kanë pas të drejtën e zgjedhjes, edhe në ato bashki ku mund të ketë pasur një apo dy apo tre kandidatura, ne e dimë shumë mirë që kandidatura e dytë apo e tretë ka ardhur si rezultat i një regjistrimi në mënyrë të palishme në gjykatën e Tiranës apo dhe në KQZ apo dhe në Kolegj Zgjedhor, siç ishte rasti i Partisë Bindje Demokratike, e cila u faktua edhe nga raporti paraprak i OSBE-Odirit. Kështu që këto janë gjërat që nëse deri dije ne me le të themi me komunitetin ndërkombëtar na ndante vetëm ose ndaheshin vetëm në pikën e djegjes mandateve në blok, sot janë shumë pika të cilat na bashkojnë, duke filluar që nga korrupsioni në nivele shumë të larta, trafiku i lëndëve narkotike, koncesionet të cilat po rrënojnë ekonominë shqiptare çdo ditë, zgjedhjet moniste, çuarja e vendit drejt autokracisë, këto janë pika që çdo ditë më shumë po e bashkojnë dhe po bindin edhe ndërkombëtarët, të cilët ndoshta deri dje kanë pasur një le të themi një mbështetje për qeverinë aktuale, sepse ne dimë shumë mirë që ato janë përfaqësues të qeverive të tyre dhe kanë tendencën për të bashkëpunuar me përfaqësuesit e qeverisë shqiptare, por sot realisht ndahemi në shumë pika, ose më mirë le të themi janë ndërkombëtarë që po ndahen në shumë pika me mënyrën se si po qeverisë Edi Rama. Si do i konsideronit marrëdhëniet brenda kampit opozitar, brenda frontit opozitar? Marrëdhënie korrekte politike të cilat rëndësi do t'i japin vetëm fokuseve kryesore, të cilat janë pa diskutim zhvillimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, zbatimi i standardeve, rruga drejt Bashkimit Evropian dhe rikëmbëria e ekonomisë shqiptare. Këto janë, besoj, ato që do duhet të ishin, çfarë marrëdhënies tjera do duhet kishim. Mendoj që nuk duhet ketë asnjë lloj raporti tjetër afeksional midis forcave politike të cilat përbëjnë sot frontin opozitar apo që mund ta përbëjnë nesër frontin e mazhorancës apo qoftë edhe një front tjetër që mund krijohet. Domethënë për mendimin tim paktën këto duhet të jenë raporte sa më korrekte politike edhe institucionale midis 2 apo 3 apo më shumë forcave politike që përbëjnë një kamp të caktuar. Në momentin që pastaj ka zhvillime të tjera, pa diskutim që edhe raportet do të jenë ndryshme. Për aq kohë sa raportet janë korrekte, institucionale dhe politikisht korrekte, çdo gjë është në rregull. Duke qenë se deri tani në protestat e ndërmarra prej jush, pra prej opozitës, nuk është arritur qëllimi rrëzimi i Edi Ramës, në këtë pikë çfarë është e nevojshme të bëhet? Unë nuk do ta shihja në fakt kaq thjesht, sepse nuk mund të pretendojmë që
Edi Rama me arrogancën që e karakterizon dhe me gjithë kapjen e shtetit që po bën, besoj që nuk pretendon asnjëri prej nesh që meqense u bën 10 apo 11 protesta të opozitës largohet. Ne dimë shumë mirë që Edi Rama nuk është ai lloj politikani që largohet për shkak të ndërgjegjes qytetarëve. Ka pasur skandale të jashtëzakonshme, qoftë të tilla personale, qoftë ministrave që ka patur dhe që ka ende në kabinet, apo edhe të grupit të tij parlamentar, të cilat edhe pse janë proklamuar me të madhe, qoftë nga opozita apo nga media ndërkombëtare apo edhe nga faktorë ndërkombëtarë, të cilët kanë influencë të madhe në politikën shqiptare, përsëri e ka treguar që ka një mungesë të jashtëzakonshme përgjegjshmërie dhe ndjeshmërie. Kështu që në këtë pikë unë gjykoj që përveç kauzës së opozitës, e cila çdo ditë do të vijë dhe do të intensifikohet, do të jenë dhe qytetarët ata që do ta, dhe realisht reagimi qytetar ka filluar në 30 qershor. Kështu që nuk mund të themi praktikisht që protestat nuk e kanë rrëzuar Edi Ramën. Protestat kanë filluar rrëzimin e Edi Ramës, sepse nëse nuk do të kishin ndodhur protestat e opozitës, nëse nuk do të ishte gjithë ky amplifikim i gjitha kauzave nga protestat e opozitës, mund të themi me bindje plot që edhe pjesëmarrja në votimet e 30 qershorit mund të kishte qenë dhe më lart. Por ka qenë pikërisht opozita shqiptare ajo që i ka krijuar qytetarëve shqiptarë solidarizimin me kauzat e saj, dhe mbi gjitha i ka hapur syt shqiptarëve për të parë se çfarë realisht po ndodh me qeverisjen e Edi Ramës. Dhe bojkotimi në masë i 30 qershorit ishte pa diskutim një arritje shumë e madhe e opozitës. Si do të vazhdojë aksioni opozitar? Nuk di të them me raste konkrete apo me veprime konkrete, sepse gjithçka një strategji të re apo me ardhmën e shtatorit. Le të themi që shtatori do të rifillojë pa diskutim, shtatori do të rifillojë protestat, edhe pse për hir të vërtetës protestat apo reagimet, se nuk mund të them se protesta, ne kur themi shpesh protesta i referohemi atyre protestave të mëdha kombëtare. Protesta ka çdo ditë në Shqipëri. Edhe mosvajtja e qytetarëve me pushime, edhe lënia e plazheve të jugut dhe të veriut bosh praktikisht është një lloj proteste, ka arsim mungesës mjeteve financiare për të kryer një javë minimumi pushime shqiptarët brenda shtetit tyre, se jashtë nuk diskutohet më. Kështu që edhe gushti nuk është se ka shërbyer si kohë pushimesh. Megjithatë shtatori pa diskutim që do të ketë zhvillime të reja, siç e thash edhe në fillim të intervistës, element të deri tanishëm të aksionit opozitar pa diskutim që do të ketë, do të jenë pikërisht takimet e përditshme me qytetarët shqiptar, mbledhja e mesazheve të tyre dhe amplifikimi i këtyre mesazheve pastaj tek gjithë shqiptarët të cilët arrin të ndjekin aksionin e opozitës. Protesta do të vazhdojnë të jenë një element i cili nuk mund të konsiderohet si element i strategjisë vjetër, por pa diskutim që siç kemi qenë me protesta qoftë kombëtare, qoftë rajonale apo në përbashki të vogla të ndryshme, patjetër që do të ketë. Elementë të rinj do të prezantohen në momentin që do të ketë edhe sigurisht edhe zhvillime të reja, sepse çdo zhvillim sjell pastaj edhe një mënyrë tjetër të reaguarit, nuk mund të parashikojmë gjithçka që do të ndodhë. Kemi informacionet tona, kemi burimet tona, kemi mjetet tona për të parashikuar diçka, por sigurisht jo gjithçka është në dorën e opozitës. Pa diskutim çdo qytetar është i mirëpritur që të denoncojë çdo lloj gjëje që ndodh në Shqipëri, qoftë edhe gjatë kësaj periudhe që duket sikur është një periudhë pushimesh, por që në fakt për hajdutët nuk është periudhë pushimesh. Dhe ne kemi parë gjatë gjithë kohës se çfarë propagande po bëhet, qoftë për kuponin tatimor me disa biznese miq të kryeministrit që bën sikur i mbyll, po në fakt është thjesht duke ju rehabilituar sheshin përpara biznesit, apo ndërkohë ju ka dhënë gjithë parkimin e Tiranës me PPP, e shumë gjëra tjera që ndodhin nën sytë e shqiptarëve, por që e dim shumë mirë që nuk pushojnë së vjedhur i Shqipërinë ditë ditës. Ndërkohë nga ana tjetër, presidenti i Republikës nuk i ka kursyer vërejtjet këtë radhë as për opozitën, përveç se për mazhorancën. Nuk e di në fakt se çfarë do të prisnin shqiptarët nga një funksionar që është mbi palët. Unë personalisht këtë gjë do të prisja. Një njeri që është mbi palët, një funksionar institucioni që është mbi gjitha palët, pa diskutim që nuk do të ketë kritika apo lëvdata vetëm për një palë. Për aq kohë sa është aty për të përfaqësuar unitetin e popullit, për aq kohë sa është aty për të përfaqësuar interesin më të lartë qytetarëve që përfaqëson, pa diskutim që do të ketë kritika për të gjitha palët, të cilat ai i gjykon se do të jenë se aktualisht janë, apo se me veprimet e tyre mund të shkaktojnë pakënaqësi apo edhe inkonvenienca të ndryshme tek qytetarët shqiptar. Nuk e shoh problematike, domethënë edhe faktin që presidenti mund të ketë kritika. Ajo që
ngelet pastaj problematike është se sa palët i respektojnë kritikat e presidentit dhe se sa reflektojnë mbi këto kritika. Deri më sot ne kemi parë që ka qenë pikërisht Edi Rama, mazhoranca që ai përfaqëson që nuk ka reflektuar as mbi kërkesat e presidentit, as mbi dekretin e përcaktimit datës zgjedhjeve siç ishte 13 tetori, pra që nuk mori pjesë në konsultimet publike për të caktuar një datë zgjedhjesh, kështu që ky është problem. Momenti i mos reflektimit ndaj kërkesave apo ndaj thirrjeve që mund të bëj ai që garanton zbatimin e kushtetutës dhe unitetin e popullit. Opozita po reflekton në këtë rast? Ka pasur raste kur opozita pa diskutim ka reflektuar. Edhe lëvizja socialiste për integrim? Le të themi që po, ka pasur raste, siç mund të kenë qenë thirrjet e tij për të zhvilluar protesta sa më afër atyre standardeve europiane apo edhe për pjesëmarrjen për të vajtë në konsultime publike për të caktuar datën e re të zgjedhjeve vendore apo edhe për të regjistruar në zgjedhjet vendore. Flas këtu për sa i përket lëvizjes socialiste për integrim, por që i shoh veprimet e opozitës bashkuar të gjitha në sinkron të zbatimit të institucioneve në tërësi. Pastaj, nëse një forcë politike apo një tjetër apo dy tjera preferojnë që një thirrje të presidentit apo një kërkesë të tij të mos e zbatojnë, mbetet në diskrecionin e secilës forcë politike që të vendosin se çfarë është më e mirë, qoftë për atë forcë politike, qoftë për njerëzit të cilët i kanë dhënë besimin dhe e mbështesin. Do të ishit dakord për një tryezë dialogu mes opozitës dhe mazhorancës? Mendoj që në këtë pikë që ka arritur kriza politike në Shqipëri, e cila sigurisht nuk është vetëm politike, sepse reflektohet pothuajse në çdo aspekt të jetës së shqiptarëve, dialogu do të ishte pa diskutim i mirëpritur. Mirë, po problemi është se kush ulet në dialog. Dhe pala që duhet të jetë përballë në dialog duhet të jetë një palë e cila ofron stabilitet, ofron demokraci, ofron qëndrueshmëri, ofron zbatimin e të gjitha ligjeve shqiptare dhe nuk ofron të kundërtën, pra nuk ofron rrënimin e pluralizmit, nuk ofron minimin e demokracisë, nuk ofron shembullin e pa shembull ndonjëherë të pandëshkueshmërisë së kriminalëve, që i ka pjesë të gjithë strukturave të larta apo të kokave të Partisë Socialiste apo të rilindjes, më mirë ta themi, më duhet ta theksoj disa herë të gjën fakt, sepse nuk është e njëjtën gjë. Nuk besoj që me këto palë është e mundur që të ketë një dialog. Për çfarë do diskutojmë? E kam thënë dhe disa herë tjera dhe për vërtet nuk më pëlqen që të përsëris vete, megjithatë praktikisht kjo gjë është dhe më duhet ta them. Për çfarë do diskutosh me Edi Ramën? Do diskutosh një ligj të ri për koncesionet dhe për PPP-t, kur e dim shumë mirë që shtyu datën për të përfituar dhe për të vjedhur edhe ca pasuri tjera publike. Do diskutojmë për unazën e re, të cilën po tenton ta vjedhë çdo ditë duke e bërë 20 e kusur milion euro kilometrin katror. Do diskutojmë për teatrin që po vjedh mijëra metra katror për t'ia dhënë një kompanie të caktuar. Do diskutojmë për ligje që bëhen për persona apo për firma të caktuara. Do diskutojmë për ndëshkueshmërinë e njerëzve që ka në kabinetin e tij ministror apo edhe të deputetëve për të quar prapa hekurave. Do diskutojmë për kryebashkiakët të cilët kanë nga 7 emra dhe ai ka rikandiduar përsëri në votimet moniste të 30 qershorit. Për çfarë do diskutosh me Edi Ramën, sepse është e pamundur që të diskutohet me të për këto gjëra, të cilat janë praktikisht kauza dhe janë problemi më i madh aktual i Shqipërisë. Pra që kosa ai e ka dhënë modelin e tij shumë të qartë se çfarë do të bëjë me gjitha këto që përmenda apo edhe me ekonominë e Shqipërisë apo me gjithçka tjetër. Unë ju falenderoj që Faleminderit ju. me mua në studio.